Kurrë nuk e kam ndjerë veten më keq sa në këtë seancë. Është një seancë e pështirë, një seancë e turpshme, një seancë në të cilën ne, nëse do të kemi grimcën më të vogël të përgjegjësisë, duhet të ndërpresim kalendarin dhe të merremi thelbësisht me këtë çështje. Ajo që ka ndodhur në Korçë dhe që dua të falenderoj median që e transmetoi, është vërtet një gjë shumë e rëndë, por nuk është kaq. Problemi është shumë më i madh se sa 20.000 lekë që u dhanë studentëve në Korçë. Problemi është kthyer në sistem. Dhe në qoftë se ne duam realisht të merremi me këtë punë, duhet të kuptojmë se çfarë po ndodh. Çfarë ndodhi mbas Korçës? Reagimi ynë është i pritshëm, është normal, ne jemi opozitë. Dhe nuk mund të pranojmë që të shikojmë enturazhin e pushtetit me para në dorë duke blerë vota. Në qoftë se nuk bëjmë dot këtë reagim, ne nuk meritojmë të jemi këtu fare. Detyra jonë është pikërisht kjo. Por a mbaron detyra jonë këtu? Dhe a mbaron detyra juaj tek mbrojtja? E prisja dhe reagimin e Partisë Socialiste që do të gjente një skuzë për të dalë nga kjo që i ndodhi duke thënë që po paguanim autobusin. Po nga ana tjetër duhet t'i drejtohem shumë deputetëve të djathtë dhe të majtë gjithkujt. Ka shumë njerëz për të cilët unë kam konsideratë, pavarësisht se nuk i besoj politikisht apo nuk i pranoj politikisht, por kam konsideratë për pamje njerëzore. A do të merremi ne me këtë problem? Apo do të vazhdojmë bëjmë sikur nuk shikojmë? Në fakt ajo që ndodh është e tmerrshme. Në qoftë se kthehemi mbrapa në vitin 91 dhe 92, kur janë bërë zgjedhjet e para pluraliste në këtë vend, nuk është paguar askush, nuk është harxhuar as një qindarkë e vetme. As nga kandidatët, as nga komisionerët, as nga askush. Pse? Sepse njerëzit kishin një zemër, kishin një moral dhe kishin një shpirt, vinin dhe e bënin diçka me dëshirë. Si tanët, si tuajt. Çfarë ndodhi më vonë? Më vonë filloi të paguajmë komisionerët. Më pas filluam të paguajmë makinat për t'i sjellë njerëzit votojnë. Më pas filluam dhe zotria e di shumë mirë, zotria që është zëvendës kryeministër, të paguajmë shtresat e margjinalizuara që t'ju marrim votat. Më pas e çuam më tutje. Pse të lodhemi dhe të paguajmë makina, zgjedhës që të vinë të votojnë, komisioner, dreqi shejtani, biem drejt, paguajmë zgjedhës. Ky është një treg ofertë kërkesë. Paguajmë zgjedhësit direkt. Dhe kjo është demokracia direkte. Po kjo nuk është demokracia direkte e vullnetit të njerëzve, po është demokracia direkte e xhepave. Dhe kjo nuk është demokracia për të cilën kanë nevojë shqiptarët. E çuam më pas më tutje. Dhe ne të gjithë bëjmë sikur harrojmë këtë gjë. Deri te shkëmbimi i deputetëve, nisi Nano në parlamentin e 2001-shit. E vazhduam ne kur do zgjidhim presidentin në 2007. Dhe bëjmë prapë sikur s'e shikojmë këtë gjë. E nisi Nano. E perfeksionoi LSI-ja, por jo vetëm. Edhe partitë tjera të vogla në koalicion me ju apo në koalicion me ne. Ne bëmë sikur s'e pamë ne të PD-së. Bëmë sikur s'e pamë që po ndodhte. Dhe vijmë sot në Korçë. Por përpara kemi qenë 23 qershor, nuk ka pasur gjë më të turpshme, më të flliqur se sa fushata e 23 qershorit. Shkonim nëpër zona andej dhe këtej dhe thonim kemi bërë këtë punë, kemi këtë projekt. Dhe përgjigja që na vinte ishte, ky ka dhënë 20, ky 30, ky 40, ky 50, sa jep ti? Një përgjigje e cilës nuk i përgjigjemi dot. Një përgjigje që ne ia detyrojmë qytetarëve shqiptarë. Në qoftë se duam seriozisht të merremi me këtë problem, duhet të fillojmë të merremi që sot. Nuk mund të fusim kokën në rërë si struci dhe thjesht themi fajin e ka PS-ja. Sigurisht që ju e keni fajin për atë që keni bërë në Korçë. Nuk ka asnjë dyshim. Dhe jeni përgjegjës moralisht në radhë të parë përpara njerëzve. Sigurisht që kemi ne faj që kemi bërë sikur s'e kemi parë këtë fenomen, kur e bënin partitë në koalicion me ne. Do merremi me këtë çështje, por në qoftë se duam realisht të merremi me këtë çështje dhe të japim një përgjigje, duhet ndajmë mendjen që në këtë parlament disa do të jenë deputetë dhe të tjerë duhet lënë karriget. Sepse nuk mundet që në këtë sallë të parlamentit të vazhdojnë të bashkëjetojnë të patrazuar deputetët dhe blerësit. Kjo sallë ka vend për një kategori, ose për deputetët, ose për blerësit, të dyja palët këtu nuk mund të rrinë dot. Doni të merremi, hajde të merremi që sot.